apo del jashtë kontrollit? Është një situatë e vështirë për ne dhe për të gjitha vendet e tjera, është absolutisht në kontroll për sa i përket reagimit të Komitetit Teknik dhe të Qeverisë Shqiptare, si buxhetet që janë alokuar dhe në ju kujtoj se në buxhetin e miratuar në nëntor të 2021-shit ne kemi rritjen më të madhe të buxhetit për shëndetësinë që parashikon edhe investimet për përballimin e COVID-19, kemi në thonjza prenotimin për vaksinën dhe shpresojmë shumë që edhe vajtja e kryeministrit të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe takimet e rëndësishme që po bën aty do ndikojnë që vaksinën ta marrim sa më shpejt. Kemi hartuar tre strategji të rëndësishme, përfshirë dhe strategjinë vjesh dimër për hapjen e spitaleve të reja në rast se shtetit ezaurohen në spitalet që kemi, por kjo është duket se është larg sepse kapacitetet janë, mjekët janë në shërbim. Situata sigurisht që është e rëndë për çdo familje që humb të dashurit në këtë betejë të vështirë me këtë virus të pabesë dhe të egër, por për sa i përket shifrave totale dhe statistikave për sëmundshmërinë dhe vdekshmërinë, ne jemi nën mesatarën e Evropës. Jemi nën mesatarën e Evropës me këto shifra që rriten çdo ditë mbi 800 të infektuar. Nuk e them unë, këtë e thon statistikat. Ka, po ju them që situata nuk është e lehtë dhe ne nuk po e marrim shtruar, përkundrazi, kemi jo vetëm kemi paralajmëruar dhe kemi marr masat energjike edhe në fillim të pandemisë për mbylljet, për masat e tjera të komitetit teknik për shkollat, për disinfektimet e mëra, por edhe përsa i përket kapaciteteve spitalore, buxheteve të rritura, mjekët që janë dispozicion, gjithçka për ta përballur. Nuk është një fatkeqësi e bërë nga njeriu, është një fatkeqësi, një pandemi që ndodh një herë në 100 vjet, ka vështirësitë e saj, por përballimi deri më tani ka qenë krejt normal dhe situata është nën kontroll. Fatkeqësi e madhe dhe keqardhje jashtëzakonshme për jetët e humbura, edhe ndër radhët e mjekëve që janë heronjë sepse përballen në detyrën e tyre me vështirësi të shtuara dhe sëmundjen e kanë marrë aty. Ju jemi gjendur në krah dhe do ju gjendemi, lutemi edhe opozitës ta lërë lojën politike të ditës me shifrat e të vdekurve, me presionin që vën mbi mjekët në frontin e parë dhe ti besojnë ekspertizës tyre. Qeveria është në dorë të tyre, kuptimin më të mirë të fjalës, ne veprojmë vetëm në bazë të rekomandimeve të Komitetit Teknik. Kemi kapacitete mjekësore ne për të përballuar këtë situatë? Absolutisht po, është hapur dhe spitali COVID-4, përveç sanatoriumit, Shefqet Ndroqit, spitalit COVID-3 e me radhë, pra përsa i përket kapaciteteve për të shtruar i kemi, po shpresojmë shumë që mos të kemi nevoj për këtë kapacitet dhe numrat të vinë duke u përmirësuar. Ama duhet vetdije, duhet që njerëzit ti respektojnë masat, sepse mjekët bëjnë maksimumin kur qytetarët janë të shtruar, po për të parandaluar smundjen, për të ruajtur veten, për të ruajtur miqt, për të ruajtur familjarët, plej gjyshrit tan, duhet shumë kujdes. Ne të gjithë po sillemi të ndërgjeshëm me këtë situatë, po përpiqemi të mbajmë masat, megjithatë nuk i dihet nëse numrat do të vijojnë në rritje. Jo të gjithë e nderuar, se ka ndërta edhe figura politike që sillen si karagjoz në situata të tilla, drejtues politik, kryetar partishe të tjerë që tallen me mundin e njerëzve, me faktin që jemi në një presion të jashtëzakonshëm, që disa mbajnë maska, që disa rrinë brenda, që disa kanë humbur vendin e punës, që biznese janë mbyllur, e bëjnë shakara duke u thënë njerëzve mos të mbrohen, e virusi nuk ekziston, e të tjera çudira që janë të turpshme për njerëz që kanë përgjegjësi publike. Qartë, por ne ashtu siç duhet largohemi edhe teoritë e konspiracionit nga televizionet të rëndësishme që bëjnë dëm serioz për sa i përket vetdijes së qytetarëve. Është qartë, por nëse situata vjen dhe përkeqësohet, a ka gati një skenar qeveria? Po, ju thash që ka tre strategji, strategjia 2 dhe strategjia vjesh dimër, është parashikuar deri në pranverën e vitit të ardhshëm, është strategjia e plot me të gjitha skenarët
edhe të përshkallëzimit dhe për rastet më ekstreme të mundshme. Nëse më ta thoni diçka më shumë, sepse numrat vjojnë dhe rriten, spitalet po ezaurohen, çfarë do të bëjë Shqipëria? Si do të hapen spitalet e reja? Nëse më ta thoni diçka më shumë. I kanë shpjeguar deri në detaj dhe nuk lodhen mjekët që po përballen me këtë pandemi në spital, por edhe sqarojnë opinionin publik pa u lodhur dhe pa u tutur nga sulmet. Kanë shpjeguar dhe strategjinë dhe spitalet që janë hapur aktualisht nuk janë të plotësuara numrat, ka vende tjerë ku njerëzit mund të shkojnë shtrohen, nuk duhet bërë thirrje njerëzve që mos shkoni në spitale se aty betejën e kemi të humbur dhe po vdisni. Është një papërgjegjshmëri dhe mund të them deklarata kriminale. Por nga ana tjetër, kur shkojnë në spitale dhe qëndrojnë për kohë gjata në ambulanca nga spitalet, patjetër që ka vështirësitë e veta, po duhet besuar te profesionalizmi i mjekëve, të cilët kanë përgjegjësi njerëzore spakti, spari, profesionale, por edhe ligjore për veprimet e tyre. Dhe njerëz që bëjnë apo drejtues politik që bëjnë deklarata të tilla duhet të mbajnë përgjegjësi në të gjitha nivelet. Ju pak më parë përmendët kryeministrin Edi Rama, i cili është nisur për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për siguruar vaksinën anti-Covid. Sa e mundur është kjo? Ju keni ndonjë informacion? Kur do ta kemi vaksinën? Kur do të jetë disponueshme? Besoj kryeministri. Çfarë po bën kryeministri Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Do informoj me detaje dhe me transparencë të plotë në kthim të tij për hapat që ka ndërmarrë. Ajo që ne dimë është që kemi kaluar një buxhet $4 milion për sa i përket rezervimit të vaksinës dhe do ta kemi në kohë, ashtu si të gjithë vendet e tjera të Evropës, për t'ia vënë në dispozicion së pari qytetarëve më vulnerabël ndaj COVID-19 dhe popullatës në tërësi. Ndërkohë, flasim pak në pjesën e fundit lidhur me procesin që Partia Socialiste ka nisur të kandidatë